Përshëndetje shok, ne jemi nga Kosova Gaming TV. Sot po lojmë Outlast. Pas kemi mutut pak këtë lojë, është një lojë shumë e tutshme për me, për mu dhim rapa. Kena me i pak tripave, qëtu. Da, vazhdojmë. Kjo një gazetara, shka mami o nuk e di. Po lypë në shku me tekse t'i azve pëse. Duhet me nalë pak zoni se tukna. Zoni e ma për shumë. Me nalë pak zoni se katastrofë. Erdhëm të kjo shpije këto. Shpije është ka anë këti vëqë. E murëm kamerën. E mushëm bateri. Res. Shka ki all. Be testoj ka kamerën apo punan. Dullëm pikeri. Ta qirin ta shkëto shka o botë. Pojicim këtu. Umë shedën dyrët vetë. Shka u bo këtu së diqë. Dyrët më shedën e kokën. To je negacija. Čko, kjo, što, čvar, o. Puške, aj. O, djem, poka një loj shume keqe. Horor. Në këtë loj pak më herë të tu sëmë të vëndë. Aha. Ku e pata fjallën? Thanë që këtu nuk ki për me lufto, se në esem këtu vëtën për mu shef. Jam shefu, ja tek, që shtu ledzohi. Alo, përshëndetje, unë jam Gafuri këtu. Ka Kosova Gaming TV, hape një dirën ju lutën. Qelu mëre. Spa qelët. Ku me shku, spa di. Ko ka një gjymje këmi. Po në del në isën këmë. Për më shtri për thët, me gji kënej, ka telat. Qumë. Po save këto. Po në kalëcan për me bërë zuma një teknik. Njëse ajde për i bim të këto shkallë. Pak për tukë në. Po... Loja o që si... Shka hina unë këtë lënë me lëti. Tu koka, e duka në qitë.
jam shkall kjelloja kështu. Iq nuk e di, vëtëm janë njësa më tutu, ne. Kuku. Mos bon somër e përna del me e koshku. Del ne ka surprizë në njësë. Shko kjo. Ullëm pak këtu Facebook, a? Se një YouTube për një këqirin pak video të Kosova Gaming TV që shpojlojnë. Shka me marrë këtu? Shko kjo. Ah, bateri. Këtu vë t'jem, ko ka bu një farë masakre e madhe që shpëshijet. Vëtëm ishalla nuk në del me fillime në tut në esense. Qërin njerë qëfar zonit jem. Me t'i shti 700 jetë në bërë. Kush nga më qëllë i derë në shokë? Përroj me qëllë. Shka u po kështu t'jenë. Kolla me ti, karbon, së përboj. Kjure djem që po pitë gjaki. Vëtëm, masëm pëj, masëm pëj këtu që duhet një. Shkajem top marimonga kështu. Spider-Mani kërë po në këta. Shkel kuj lukat e nun. E kom ti që si e nga vetë kë. Koka ti kosh aty i lidhen që shpëm dopet. Shpe ti jas vetë. Vëtëm ashtojmë që shtëm. What the fuck? Shka keki sen shto? Një që më ka muzike nalë më më? Shka mos në gjallë që ky? They killed us. Oh dear. Which team is it that took you? Second man. Can't do it, man. And who are you then? I am Garfield.
içtiğini yapacağı. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Κατρίδ τσάι, τον τσιλιτέρον. Μόνο σε προπλάσα πάνω αν είναι εικός. Σχόλιν τσοκμή. Ω. Κουσό κύμα. Шок, шкаме бомбе тоа мешкува не ја, ја. Кушо ки ми се ги, ми фар инвалиди, са кап, шкава ки се ги. Чупе так си, она ще ги. Cevallı hoştu ama koca Osman abi var. Spasa koca bitti yine. Şu kren döküyor orada. Diyem bittim bütün iç far. Müzike. Otopla meni. Ce mai tare, am teatră, după kino, cinema. Spune apoi că am curciocte. O scot. Și cu nu știu de ea. Ce nu ia ceva muzică, e că te știi, știi ce îmi pare. De ce nu ce te. Nu da, tine. Ce tam de? Și pot ducă pștum. Și că am taș. Și tu. Ok. Taș te câte am cea nei și ala cu jos. Și ala câta nu prea voi cu jos. Câta o spune apoi că cu jos. Mi-a pas atuine, să nu fac ieri, ci pe ce ieri ne-ai fi, pe câta. Faftyra nya. Nej. Kjöra må vi. Ha. Tjocki. Massa spambo en gojo på fången och dansa. Gå. En gojo snabba en kjö. De känner det en gojo. Ну, как я сказал.
Klar, Chloe. Ich hab die Kerne nicht. So, dort mein Dief nicht umgekommen. Portschock Schaboni. Bitte mal Frau. Kuschke Eimer, ne? Ka me bo me që ato që e murim se shka kjo që jo pas kam pute që një bateri o në më sheli dikush dhejra në djerë shka ka bo me ke klo i cidi. Thot më më shef këtu, nësë me lëftu, nësë me provu me lëftu për më jetë kush. Ti e kishtë në ndëgjuzë, se në kashtë ti e këtë. Vazhdoj. Nësë përduhet poshtë në shkru. Tjenë, ujtë pas ka hapë dera poshtë. Me këtë epizodën barën këtu, se u tuta shumë të qekat në një gotë ujtë. Edhe mësë haron e bo like, mësë haron e bo subscribe, like, comment, share. Edhe
Shemin videon e arshme. Kalofshit mirë djem. Jom tut shumë, loje frikshme.